Kalasri ndihet nga fshatrat më të bukur në jug të vendit, por lumi me të njëjtin emër që prej kohësh nuk ka ujë. I ka shqetësuar banorët e zonës në Delvin, 28 kilometra larg Sarandës. Në dimër, kalasa vërshon dhe përmbyt tokat në kohë reshqesh, por në mungesë të tyre, burimi në kodër nuk e mbush tratin e lumit që përshkon fshatrat përmes. Banorët në rrëzom të Delvinës thonë si një hidrocentral i ndërtuar në të u merruin gjatë muajve të verës. Mungesa e ujit ka ndikuar në vaditjen e zonës për fushat dhe blegtorët edhe buqit. Një kërkesë që kemi pasur prej vitesh, sepse padrejtësisht zonës tonë i është marrë uji i lumit të Kalasës dhe ka kaluar nga zona e Bregdetit për një hidrocentral. Bashkia e Delvinës nuk i ka hapur ende dyert për fshatarët e zonës kodrinore. Ata thonë se ky është një institucion që ka lidhur kontratën me kompaninë që shfrytëzon ujin e lumit. Për këtë arsye, bashkia duhet të bëjë publike kushtet. Ka një kontratë, të cilën ne e kemi kërkuar edhe në bashki, e kemi kërkuar edhe në mënyrë institucionale, po kjo kontratë po na fshihet me qëllim që të përcaktohet sakt koha dhe sasia e ujit që duhet të marrë hidrocentrali. Të irrituar për atë që ka ndodhur, banorët kërkojnë të kthehet uji në lum. Ndryshe, do të detyrohen të përshkallëzojnë protestën e tyre. Ne kërkojmë që lumi të kthehet në origjinë, se në qoftë se s'kthehet, ne do veprojmë, në qoftë se marrim përgjigje, do veprojmë në mënyra të tjera. Zona e rrëzomës në Delvin siguron të ardhurat nëpërmjet bujqësisë dhe blegtorisë, dhe lumi Kalas luan një rol të rëndësishëm në jetën e tyre.